Dhe këtu janë leva, leva që jepen autokratëve, si palidhje më. Po me Meloni Rama kjo është, çash. Lidhje ka Meloni. Po ndihmojmë në Italinë se morëm 3000 refugjat kur aty ka 3 milion. Patjetër që ndihmojmë me 3000, ëh. Patjetër që fare i ledhin një levë Ramës. Dhe Rama vet ofrohet për këto gjëra. U vet ofrua për armët kimike, po i ngjeci se si shaka është kjo marrëveshje e cila do të shkojë përmes parlamenteve të dy vendeve e para. E dyta, mos u hidh njëse si atje që thuhet. Ajo marrëveshje ka për gabuar se ka gjykatë italiane siç ka në Angli. Ti mund të bësh atë. Se ti e di në Angli me Ruandën. Kalon në të dy parlamentet, parlament Ruandës, parlament Anglisë. Ne tani Rishi Sunak thotë do ndrojmë ligjet. Patjetër. Pa lara të tani. Po ti marrëveshjet nuk kanë lidhje fare me njëra tjetrën. Ora ka drejtë, ka gjykatë drejtë njeriu që shuron ndaj. Si janë ngjashme asnjëherë me njëra tjetrën. Ju që i gjykoni janë shumë dakord se janë ngjashme. Ruanda është një zgjidhje më e mirë. Sa ata ju duheshe se, se nga 20.000 dolar me emigru në Angliu, duheshe 200.000 dolar me ikë në Angliu tani, okay, tani në Shqipëri, në patok, tipi, skafit, kalove në Milano, Trieste, Milano. U shfokusuam nga tema, u shfokusuam, por e kuptoj entuziasmin, edhe mirë kuptojnë. Se u shfokusuam entuziasmin, jam irrituar. Jo, shfokusuam e këtë lakin, se dolem nga qështja e kushteve që ka vënë Greqia për hapjen e kapitove, që për shqiptarët është shumë mirë, nuk e gjykoj as për një individ veçant, një grup njerëzish që do thot një parti politike që është në pushtet, e gjykoj për shqiptarët masivisht janë pro antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E por ama thot kemi ka më shumë nevojë Europa për ne sesa ne për Europë. Po sa më shpreha ti Sicilës. La Sicilia do të jetë Europa, Europa do të jetë Sicilia. Unë po them me shaka, po unë e thash pak më parë, nuk doni ta besoni. Do flasim këtu do jemi deri në 2030-ën. Tu do ketë gjërat pa para. Dhe shikoni të shumë. Europa është në rënje totale, rënje të lirë. Po e thua vazhdimisht, të po në thua që parë problemi është në rënje të vlerave, Çani, më shumë se rënje ekonomike në Evropë, po është në rënje të vlerave. Po pse për çaj kësha fjarën? Kjo është, shumë e madhe. Po për çaj kësha fjarën? Pikrish për këtë, pra. Rënje të vlerave. Pa tjetër, më dhe. Ato vlera që dikur ishin të shenjta, tani mund të rëpërkondën. Pa diskutush. Mjafton që të dishtë të bësh pazarë, më shkaj e fjeshtë. Po, ma njëmë. Flasim për kore sotme, se për 2030, se di. Patë.